Kalimi i buxhetit në seancën e fundit ka bërë që në kuadër të projekteve të vitit të ardhshëm të përfshihen edhe disa projekte që prekin fushën mjedisore dhe të shërbimeve publike. Mirëmbajtja e varrezave të komunës, vendosja e porçeve të reja përfshirë edhe në zonat rurale, si dhe projekti i tregut të gjelbër dhe atit të kafshëve, po shihen si projekte me karakter të veçantë. I pari drejtorisë urbanizmit Ulzim Aliu ka thënë se vitin e ardhshëm po planifikohet mirëmbajtja e të gjitha varrezave të komunës, kjo për faktin e vendosjes së një sistemi të ri të mirëmbajtjes së varrezave. Ndoshta është bo bajat të përmend shumë shpesh projektin e varrezave, po prej vitit tashëm është projekti i ndërtimit të varrezave të qytetit, që është kopni shumë të madhe, domethënë 7-800 euro, dhe është një prej projekteve unike. Po më shqetësuesja në këtë drejtim ka qenë mirëmbajtja tyne, që dihet botërisht domethënë fakti që gjitha varrezat e qytetit, përfshirë edhe fshatrat, janë në një gjendje të mirëshme, përveç komuniteteve që kanë qenë të organizuara dhe kanë arritur me mojt pak a shumë si që duhet. Po tash, ku nuk është dora shtetit, është pak më ndryshe. Dhe na kemi pas qëtë synim, që pamarsisht, a jemi ne, a si jemi ne në qeveri, pretendimi ju ka qenë që me futë si katë bugjetor, që pamarsisht mjetëve që i kemi në vitin e ardhshëm, që mund t'jenë të pa mjeftushme, janë diku 100 euro për mirëmbajtje, po ta fusim sistem, ta bojmë norm, ta bojmë regull që mirëmbajtja e varrezave me qenë e përhershme. Dhe jam shumë i gëzushëm që kemi arrit me bon këto. Dhe prej vitit tashëm, domthon, sigurisht kanë mu procedura që me qenë mirëmbajtje. Domthon, fjala është për gjithë qytetin, jo vetëm për varrezat e reja, po për gjithë qytetin e fshatra. Sigurisht do kemi me bon bashkëpunim edhe me komunitetet e fshatrave. Veç kësaj, me buxhet është paraparë dhe krijimi i porçeve të reja në hapësirat publike. Sipas drejtorit Aliu, ky projekt parashet vendosjen e porçeve edhe në zonat e fshatrave. Ide tjetër që e kum analizuar dhe që jam i kënaqur po ashtu që kum futur në buxhet është krijimi i porçeve të reja. Kjo krijimi i porçeve të reja nuk kupton jo vetëm porçet e lojrave të fëmijëve që është bota e zakonshëm dhe drejtash është duke e mjaftueshme, po pretendimi im ka qenë edhe qeverisë lokale i kryetarit është që me kriju hapësira të reja edhe në fshatra, edhe në sidomos në fshatrat e afërt me qytetin, me bë kompenzimin e dëmit në atë kuptimin që bëhen nga komunikacionin nga urbanizmi i theksum këtu në qytet, me amortizu me fshatrat. Na kena rastin për shembull të parkut Liria. Pse është bë parku Liria? Sepse ka qenë vendosmëri për mua. Dhe në qoftë se na për fshatrat për rreth, që kanë hapësira të lira sa dush, domethënë e bojmë pyllëzimin në formë të parkut, brenda 10 vitesh ne mund të kemi parkun sikur parku Liria. Domethënë pretendimi ynë është jo me mbjet fidane të vogla, që me marr kohën e gjatë, domthonë të rritjes, po me marr pemë që po pretendon me qenë pisha, që për 5-10 vjet domthonë me marr formën e parkut. Po sigurisht që për gjitha këto të me bë projekte që e kemi angazhuar këtë zyrën e rigjenerimit urban që e kemi bën kodër drejtorisë, me marr mosa që me identifikuar zonat nëpër fshatra, edhe me bë planin që domthonë edhe ai pyllëzim, edhe ai krijim i ri i porçeve domthonë me qenë me rregull edhe me plan. Edhe kjo është, edhe kjo projekt është unik, kur konkursi nuk bëhet. Na kemi pas telashe, kur thash të mirëmbajtja varrezave, kemi pas telashe sepse në nivelin e qeverisë nuk ka kod buxhetor, domthonë mjelon shifrën për mirëmbajtje të varrezave, se s'bëhet kërkon. Është futur në projekte në kodër të mirëmbajtjeve rutinë, po e sakt për mirëmbajtje të varrezave nuk ka. Edhe për këtë domthonë jam i lumtur që kemi mujt me futur. Për më tepër projekti me kapital po shihet rivitalizimi i dy tregjeve. Mësohet se këto dy projekte tashmë janë bërë pjesë e kodeve buxhetore. Tjetër që unë e kam përmend që po ashtu më merr mendje që është një prej projekteve tjera të rëndësishme, është tregu i gjelbër dhe tregu i kafshëve. Janë të dy projekte të futura në këtë buxhet që na kemi me plan dhe kemi me ndërtu me rregull. E kam po që reagimi i qytetarëve është shumë pozitiv se dihet se sa vite është ky treg. Nuk më mbohet, në fakt ajo ipet është një formë dhënies me qiro, mirë po mirëmbajtja është keq, rregulli është keq, dhe kur dalsh në tereg më tepër ndihesh keq se sa ndihesh mirë, më kriju kushtet edhe aty në çeshesin, po edhe aty në që janë blerës, edhe te pjesa e bylmeteve, domethënë është nuk është pastërtia nivel, dhe po më marr mendja që për 2 vjet, 3 vite kemi mjedhon formën tamam. Qysh ka me qenë? Vendi ka me qenë njëjtë, jo si pas parashikimeve të përpashme të qeverisë përpashme që me zhvendos, sepse ka qenë e logaritur që me zhvendos të stacioni i autobusave që me një hapsirë shumë atë vogël, por na kemi synu që kemi biseduar me drejturin e bujqësisë që ai treg
ndoshta mund të më përdor pasaj edhe për treg ditor të prodhimeve vendore, do më thonë mi kriju hapsire dhe mundësi sa ma shumë që me pos efekte të shumanshme. Gjithashtu me sosën në kuadrët e këtyre projekcioneve është paraqitur fillimi i ndërtimit të stacionit të autobusëve. Komuna e Ferizajt në kuadrët e mundësive po planifikon edhe jetësimin e disa projekteve tjera mjedisore.